Që prej orës së 9 në gjykatën e posaçme është mbajtur seanca gjyqësore në kuadër të gjykimit që po zhvillohet për tragjedinë e Kërdecit, ku dëshmitari mund të themi më kryesor ka qenë pikërisht djali i ish-kryeministrit Sali Berisha, Shkelzen Berisha. Ai është thirrur për të dëshmuar në lidhje me një shënim që Aldo Bunçi, atë kohë ministër i drejtësisë, i ka dërguar mediu të ministrit të mbrojtjes, një fakt me shënimin për Shkelzen Berishën që pikërisht e kanë ngritur dhe kanë gjallur dyshimet e prokurorisë mbi këtë fakt, sigurisht mbi të gjitha deklaratat që ka dhënë në seancën e gjyqjes Shkelzen Berisha në përballje me Fatmir Mediun, pasi të dy ishin palë në proces, ka deklaruar se nuk e di se kush e ka shkruar këtë faks të tillë, nuk e di se kush e ka nisur këtë faks të tillë dhe nuk e di kush e ka marr këtë faks të tillë, pra duke e justifikuar, mund të themi, apo duke na shkaluar veten nga e gjithë kjo pjesë, mund të themi, e kësaj gatrese, nëse mund të quhet e tillë, pikërisht me shënim me Shkelzen Berisha. Ai ka treguar në fakt që është pjesë e prokurorisë të zbuloj se për kë ishte faksi në fjalë dhe kujt do ia dërgoi ky faks. Në ndërkohë, ai ka dhënë një tjetër dëshmim përballë trupit gjykues dhe prokurorëve të qeshjes, ku ka treguar se në vitin 2007-2008 ka punuar për disa muaj në një kompani telefonike, ka qenë jashtë Shqipërisë kur ka ndodhur ngjarja dhe ka marrë vesh nëpërmjet familjarëve dhe ka mësuar për ngjarjen e Gërdecit. Ai shpreh se me Aldo Bunçin ka njohje miqësore për shkak edhe të përfshirjes në politikë që prej vitit 2004, ndërkohë që nuk ka pasur, thot, biseda me Aldo Bunçin, pra çështje për VKM, por thjesht biseda personale. Nuk njoh asnjëri, thot, se kush e ka shkruar, ku e ka shkruar dhe kush e ka marrë këtë faks. Nuk kam bërë asnjë padi, por jam në dieni se Bunçi e ka bërë një të tillë. Me mediun njihem prej vitit 1994, thot zoti Xhen Berisha, kam marrëdhënie personale dhe miqësore dhe nuk kam patur biseda për demontimin e armëve. Kam patur një bisedë me mediun ditën e ngjarjes, ka qenë bisedë personale për sëmundjen, një antar i familjes së tij dhe nuk kam patur dhe nuk kam zhvilluar bisedë tjetër përveç kësaj teme. Në fakt, ai është pyetur dhe ka dëshmuar edhe për biznesmenin Mihal Deliorgji, ku ka treguar që e njoh se si përmarrës, e kam takuar vetëm një herë në vitin 2008, pasi një klient do të blinte një objekt te kompleksi i tij. Për këtë çështje nuk kam patur disa telefonata me të. Nuk e dija me se me çfarë merri konkretisht Deliorgji. 44 telefonata nga janari deri në mars nuk kanë qenë telefonata për aktivitetin e tij në Gërdec. Mihalin e mora të Mihal Deliorgjin e morë në telefon kur ndodhi shpërthimi për shkak se një familjar më kërkoj të interesosha për shpërthimin pasi dikush i familjes së ti punonte aty. Dhe spak në fakt dhe dy prokuror e qështje si kanë bërë një pyetje zotit të Xhen Berisha, pse keni bërë 4 telefonata pas ngjarjes me mediun, ndërsa e shprehur që nuk kam dieni dhe nuk e mbaj mend një episod të tillë. Nga ana tjetër, kanë qenë për të dëshmuar dhe për të thirrur si pjesë e palës në proces dhe dëshmitar Jorgo Mingu, ushtar dhe Ndue Marku, jurist, dhe nuk kanë pranuar të dëshmojnë pasi ushtruan të drejtën e tyre për të mos folur. Kanë qenë të pandehur dhe janë dënuar te procesi i parë i Gërdecit për shpëdorin të tyre. Seanca e radhës u la me datën 10 janar në orën 9. Pas seancës kishte një komunikim. Edhe vetë zoti Mediu, pas deklaratës së zotit Berisha, ku u shprehu se gjithë procesi ndaj tij po kthehet në çështje politike, asnjë nga personat në këtë situatë nuk ka pikërisht dhe ndjen të trysnuar në fakt gjithë dëshmitarët. Nga ana tjetër, edhe zoti Xheni Berisha, apo Shkelzen Berisha, kishte edhe një koment për sa i përket dëshmitarëve, ku ka treguar që në 71 dëshmitar janë thirrur personat që kanë punuar në Gërdec, personat përfshirë politikisht dhe personat të tjerë të cilët kanë pasur dieni për pikërisht për aktivitetin e Gërdec, ndërsa ai është i vetmi për cilën është një pjesë e dëshmisë që nuk ka lidhje fare me ngjarjen dhe për këtë e konfirmoi dhe vet Fatmir Mediu. Ndërkohë, le të ndalemi pak tek ish ministri Fatmir Mediu, ku në fakt GKKO në fakt Mediu po gjykohet në GKKO për dy akuza, le të themi, për shpërdorim detyre dhe shpërdorim e detyrës në bashkëpunim me subjekte ushtarake kundër komandues. Çfarë ka deklaruar zoti Mediu në gjykatën e posaçme pikërisht në lidhje me çështjen Gërdeci? Jo deklaratën që ka dhënë jashtë
jashtë gjykatës, por nëse ke arritur të mësosh diçka brenda saj. Po, në fakt, sa i përket të Zotit Mediu, Zotit Mediu ka dhënë dëshmi vetëm herën e parë, ndërsa sa i radhe ka qenë si pjesë e palës në proces. Pra, që do thotë që ai vjen në seancë si i pjesë e palës me dy avokatët e tij dhe ka të drejtën t'i bëj pyetje edhe dëshmitarve. Pra, nuk është se ka pasur rolin e për të dëshmuar para trupës gjykuese, por thjesht për të bërë pyetje dëshmitarve për shkak se ndoshta është personi që edhe mund të ketë dieni më shumë se çka avokatët apo dy prokurorë dhe sigurisht për të ndihmuar më shumë hetimin e kësaj ngjarje është parë nevojshme dhe vet nga ana e Zotit Mediu që të jetë prezent në sallën e gjyqit edhe ai për të bërë pyetjet e tij drejtuar personave të cilët janë thirrur si dëshmitar. E kuptoj. Edison, të falenderoj dhe të uroj një ditë të mbar, ndërkohë që nga kjo lidhje drejt për drejt